Krahas skemës së vjedhjes së 713 milion lekëve nga Banka e Shqipërisë dhe destinacionin se ku kanë shkuar parat, Prokuroria e Tiranës është duke hetuar në lidhje me procedurën e pajisjes me certifikatën e sigurisë të ish përgjegjësitar këstok Ardian Bitraj. Mësohet se në vitin 2011, ati është rinovuar certifikata për të pasur akses në të dhënat tepër sekrete të bankës, megjithëse nga shumë kush, ai njihej si frekuentues i rregullt i lotove. Burime nga grupi hetimor saktësojnë se në momentin e pajisjes apo të rinovimit të certifikatës së sigurisë, dosja e personit veç të tjerash duhet të ketë një raport të detajuar nga shish apo dhe policia e shtetit. Është shërbimi informativ ai që duhet të verifikojë personalitetin e personit dhe duhet të jap konfirmimin nga verifikimet e kryera nëse duhet apo jo të pajiset me certifikatë sigurie. Por në rastin e Bitrajt, me sa duket kjo gjë nuk ka funksionuar. Në dosjen e Ardian Bitrajt nuk ka të dhëna që nga viti 2011 për ndonjë vesë të tij. Siç ishte frekuentimi lotove sportive, ku i pandehuri pretendon se kalon parat.